E kërkova fjalën për, me qenëse mendoj që është konteksti duhur për të thënë një dy gjëra që lidhen me çështje themelore, të cilat prekin në thelb demokracinë dhe funksionimin normal të vendit tonë. Ditët e fundit jemi bërë dëshmitar të një diskutimi dhe një debati të madh publik e tensioni caktuar, i cili lidhet me diskutimet për teatrin, diskutimet cilat ishin pozitive, janë pozitive, dhe në këtë s'kam ndërmend merre me to për arsye se besoj që të gjithë ata që diskutojnë për teatrin kanë të drejtë nga cili do këndvështrim që të ndodhi kjo. Por ngatrimi i temave teatrore me ato politike ka shkaktuar probleme të cilat kanë prekupuar mjaft edhe strukturën të cilën unë drejtoj, policinë e shtetit edhe struktura të tjera të ministrisë brendshme. Dhe duhet të them që kemi të bëjmë me një çështje themelore. Kush e ka lexuar, ka dëgjuar për veprën Leviatani të Thomas Hobbes në 1651, e ka të qartë që kalimi i njerëzimit nga gjendja natyrore, kur të gjithë luftojnë kundër gjithëve, në gjendjen shoqërore, ku dhuna hiqet nga shoqëria dhe jepet i delegohet një strukture të besuar, specializuar, është një ndër momentet kryesore që e kaloi njerëzimin nga barbaria te kultura. Dhe në fakt nuk mund të ketë kulturë për sa kohë kemi dhunë mes njerëzve. Për sa kohë që kushdo i jep drejtën vetes, që kur nuk është dakord me diçka, tu shtroi dhunë në emër të bindjes tij. Kjo është rikthim tek barbaria. Ndërsa dhuna monopolizohet nga ai që quhet shtet dhe shteti duhet ta përdori dhunën në mënyrë të ligjshme, ndaj atyre që dalin nga ligji. Dhe më kanë prekupuar mjaft diskutimet e fundit, diskutimet e cilat kanë targetuar kë policinë e shtetit. Një diskutim për kulturën. Dhe duke e shndruar diskutimin në përgjithësi në një absurd konceptual. Për arsye se policia është fakt para kusht që kulturat mund zhvillohet, që ekonomia zhvillohet, që industria zhvillohet. Në qoftë se me kulturë nuk kuptojnë vetëm teatrin, po kuptojnë gjithçka që është krijimtari njerëzore, ashtu siç është fakt për kufizimin real i kulturës, gjithçka që është krijimtari njerëzore. Dhe është e pafalshme, e papranueshme, tragjike që të përfshihet policia të ndodhet në mes të këtij diskutimi për kulturën. Ju keni ndjekur historinë e shtetit shqiptar nga 90-a aktej dhe rënjët e disa hershme të tij, rënjët de facto të shtetit shqiptar në 90-ën, në 97-ën, pa që nevoja e ndërhyrjes e një fuqie të huaj ushtarake për ta rrëzuar atë. Shteti shqiptar që nga krijimi ka rënë për shkak të luftës dy herë, luftës së parë dhe dytë botërore, dhe ka rënë dy herë pa patur nevojë dhe pa patur një faktor të jashtëm ushtarak që ta rrëzojë atë. E kemi rrëzuar nga brenda për shkak se kemi humbur konceptin elementar se çfarë është ai. Dhe një ndër prioritetet e mëdhaja që ndjek të paktën unë në detyrën e ministrit të brendshëm është që bashkë me policinë e shtetit dhe strukturat tjera të mundësojmë që ky shtet shqiptar, i cili është aset i gjithë shqiptarëve, mos të rrëzohet sa herë grupet caktuara kanë një agjendë politike për të realizuar përmes dhunës. Kjo nuk mund të lejohet. Çfarë duhet të bënte policia me 17 maj 2020? Unë pyes çfarë duhet të bënte policia gjatë protestave të dhunshme të vitit 2019? Çfarë duhet bënte policia gjatë tërmetit të vitit 2019? Çfarë duhet bënte policia gjatë pandemisë së 2020-s? Çfarë duhet bënte me 17 maj? Dhe përgjigja për shumë veta ishte nga ata që u bën protagonistë të kësaj ngjarje ishte hiqni kapelen. Hiqni kapelen policisë shtetit për arsye se unë dua të realizoj një qëllim të cilin nuk mund të realizoj në mënyrë demokratike. Ky është mesazhi. Mbasi i kam shpenzuar të gjitha instrumentet demokratik, mbasi
nuk kam arritur ta fitoj betejën me këto instrumenta, atëherë unë i sulem policisë shtetit dhe i them hiq kapelen sepse unë dua të bëj atë që dua unë. Dhe kjo është të kthehemi mbrapsht, shumë mbrapa në kohë, në mentalitet dhe të prodhojmë efekte të pa dëshiruara për kërkënd. Nuk e di në qofë se ata që artikulojnë pa turp thirrjen hiq një kapelen për policinë e shtetit, a e mendojnë qoftë edhe një ditë Shqipërinë pa të, një ditë. Në qoftë se dikush ja bën pyetjen vetes se si mund duket Shqipëria një ditë pa policinë e saj, le të kujtoj datën 12 mars të vitit 1997. Ata që janë në moshën për ta kujtuar, ata që janë në moshë që se kujtojnë personalisht, le të lexojnë, le të shohin kronikat e televizionit vetëm për një datë, për të kuptuar se çfarë ndodh në një vend ku instrumenti kryesor i sigurisë së qytetarëve nuk funksionon, po heq kapelen, i hoqën kapelen në vitin 97 dhe ndodhi ajo që ndodhi. Ndaj do të doja që të kishte një reflektim të madh, jo vetëm politik, por dhe shoqëror. Me datën 17 maj pati konfrontime midis protestuesve dhe policisë. Me datën 17 maj, kronika ka regjistruar 7 punonjës policie të cilët kanë përfunduar në spital të plagosur me plagë të leta, por të gjakosur. Nga kush? Nga ata që duan të na kthejnë dhe na vendosin kulturën ose në thel antikulturën në këtë mënyrë. Kjo nuk është kultura që do. Kjo është antikultura. Dhe nuk kam të dhëna që pati të lënduar prej protestuesve, pati të ndaluar, të shoqëruar në komisariatet e policisë, po pati, sepse duhet të kemi një gjë të qartë dhe ta bëjmë të qartë për këdo. Në qoftë se kemi vendosur të jetojmë së bashku në kuadër të një shoqërie, ajo që na bën bashkë, e vetmja gjë fundore që na bën bashkë është ligji, është kushtetuta. Dhe në qoftë se kemi thënë në kodin penal të Republikës Shqipërisë që kundërshtimi i punonjësit policisë, kundërshtimi është vepër penale, goditja është vepër mërën penale, dhe kryerja e këtyre gjërave në bashkëpunim është akoma mërën penale, atëherë duhet të jemi të qartë dhe të gatshëm të pranojmë konsekuencat e këtij veprimi. Shkelja e ligjit, cila cënon fizikisht një punonjës policie, i cili nuk ka shkuar aty se ka një kënaqësi personale, po ka shkuar se është urdhëruar, është vendosur nga ligji mes, si thuash, mes dy palëve, nuk lejohet, nuk është e moralshme, nuk është korrekte, as politikisht, as moralisht, as ligjërisht, që sulmi të drejtohet ndaj policisë shtetit. Kam dëgjuar shumë që kërkojnë numrat e identitetit të tyre, duan të identifikojnë personalisht, të nderuar qytetarë, të nderuar kushdo qofshi. Punonjësit e policisë në datën 17 maj kanë qenë atje jo individualisht, kanë qenë të strukturuar. Në qoftë se doni të kërkoni një përgjegjësi ligjore, penale, politike, kërkojeni për përgjegjësit e tyre, të cilët i dini se kush janë. Jam unë. Është drejtori i përgjegjshëm i policisë, është drejtori vendor i policisë Tiranës, e më radh. Çfarë ju duan punonjësit individual? Çfarë ju kërkoni emrat e punonjësit përveshëm? Përse? Për të linçuar individualisht, për të intimiduar punonjësit e policisë që nesër mos rreshtohen më në radhë. Falem deri, zoti Besha, fjalla për Halil.